shqyr Zotit ma ka dhon Zotit durimin edhe kum ka përcy shumë që thujnë etapa njët u kun shumë e ranë për mu në fillim kër e kom marrë vesh që atë në qëfar diagnoze kam djallin djalli ka 50 e gjys nuk full hale, është hale në pampirsa e ka në mëndë që kom cik autizmin edhe epilepsin e ka trashëguse dhe me thonë djalli qysh edhe ka smuja është i pavetdeshëm për veprimet që i bën, qikën që është e ka pe gjunë për tuke, dhe më thonë është shumë, si të për shumë agresiv. Krejt jena 5 veta, dhe më thonë onë, burri, dy fëmija dhe vjera. Madje ajo është pjesë e kuzhinës e shoqatës humanitare Jetimët e Ballkanit. Unë jam në listën, do më thonë, të Jetimat e Ballkanit, se marë gjellën në kuzhinë humanitare, po që kom tentu, 2-3 herë me kontaktu me stafin Alel Kastratit, Jetimat e Ballkanit, po që më kanë thonë që jenë të pritë edhe shumë njerësit të që të dyja që jenë kuzhinë, ato ku e morëm ushqimin, edhe vesh nëse kina i tukë, se diçka adin të tonën, që mui me ta maru një shpi, po në që shkallëzova nuk kena as tuk, as kur gjo që është në emër tonin. A po që... pas në moment kur nuk kene pas në ashtë as të ushqim? Po, ka pas edhe momente kur jena met në ashtë me sene bazike, mui me thonë adin që paketa që na kam përru shoqata. Lotët e kësaj nëne kanë vetëm një dëshirë. Për shkak që në epizodet e lypi në stop shërimin e djalit adin në të burët, po aje nuk vjen do me thunë në letë, kështë që për adin për shmin tem të smut pikresht mas shumë të për djalin, po dhe për tjirë të antarë familës, adin kësha dash një shpi që edhe të mjami më rritë si fmit e tjirë. Do me thunë mës... Kur të rritën ose kur të buhen me ditë, mës mu lakë mu tjirëve, adin me pasë dhune një shpi ose një dhu, se jo i patë dhu ma të koflejnë fëmite mi, që hinë shiju përveç mobiles ose këtyne vabedin që, po që edhe e funde që nuk është, do me thonë, kur gja, unë këtë shpi nuk është tamën e jona. Do me thonë, kitë sene që e kini pa në shpi, janë pinjezve shpirt mirë që na kanë falë, se që thujnë, po që të tisha që i kom të rëpë, edhe këtu që me kanë folë që janë adin të mijat. Nuk është kur gjatë tjetër në më dhonë që kina tunën, po që nevoja jam ja ma e madhe, por që atë edhe ku mbu adin apel për me mdimu, është një shpi, pikresh për fëmijët e mi, tani për tjirt. Adin se i madhe që tu i ndoran, a vedin dyqyshe dhe me heka, po dhim të e vladit është veçaj që buhet prend, dhe më thonë e dënë. Hallo.